Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar, kësaj radhe do të flasim inshallah për sinqeritetin dhe ai I sinqerti sa është I mbrojtur pra nga Allahu Azza wa Jall. Kur them sinqeriteti apo njeriu I sinqert, vallë se në aspektin fetar çka quajmë të sinqert. Pra njeriu I sinqert me Allahun, nga se njerëzit në përgjithësi pra mujnë me kanë I sinqert me vllaun e tij, I sinqert me gruan e tij, I sinqert me atjetrin, pra me njerëz në përgjithësi. Mirë, po këtu do të flasim për ata të cilët janë të sinqert me Allah. Dhe sa janë të mbrojtur dhe pse janë të mbrojtur do të flasim këtë video inshallah. Allahu në surën Hijr na e përmend pra ngjarjen në momentet kur e ka dëbu shejtanin. Pra e ka largu nga rahmeti I vet. Dhe në ato momente, pra ngjarën siç e dim edhe nga hoxhallar tjerë, edhe nga historitë që kemi lexuar të ndryshme, por edhe Zoti vetëm në Kur'an që I ka përmend, pra kur u hidhru vet shejtani dhe e pa që s'ka më rahmet Allahu për këtë, atëherë tha: Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi. Thot pra shejtani: o Zoti im, për shkak se ti mu më ke përzan, për shkak se më ke largu nga rahmeti I yt, unë thot do t'ja zbukuroj në tokë gjërat, pra gjërat e këqija, dhe thot do t'i gjesh pak falëndërues nga ta. Pastaj thot illa ibadaka minhumul mukhlasin. Pra këto dojna me dal në këtë ajet ku Allahu pra I përmend fjalët e iblisit nga se e ka thonë kësaj radhe të vërtetën. Thot unë do t'ja zbukuroj të këqijat, pra njerëz që të lakmojnë në vepra të këqija, që të lakmojnë në zina, që të lakmojnë në hajni, pra në vjedhje, të lakmojnë në vrasje, e tjera, pra në shumë dukuri apo virtyte të këqija. Pra do t'ja zbukuroj shejtani atyre, përveç illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ka thonë pra përveç atyre robërve të tu, të cilët janë të sinqertë. Pra në këtë ajet ku Allahu e përmend se çka ka thonë iblisi, na e kuptojmë dobësinë e iblisit. Pra iblisi ka qenë shejtani dhe është shejtani I parë që Allahu e ka dëbu. Dhe në këtë ajet po na tregon Allahu se shejtani më I fuqishëm nga shejtanët tjerë e ka pranu dobësinë e vet ndaj robërve të Allahut të cilët janë të sinqertë. Pra njeriu I cili është I sinqert me Allahun, është rob I Zotit dhe është I sinqert me Allah, patjetër që ai qenka I mbrojtur. Në një ajet tjetër Allahu Azza wa Jall thot: fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Kur ti lexon Kur'an, kërko mbrojtjen e Allahut nga shejtani I mallkuar. Pse? Se Allahu vazhdon në ajetin tjetër dhe thot: innehu lejse lehu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Nga se ai, pra shejtani, nuk ka fuqi, s'ka pushtet ndaj atyre të cilët kanë besu dhe ndaj atyre të cilët ju kanë mbështet Zotit të tyre. Pra njerëzit të cilët e besojnë Zotin, kur ti e beson Zotin, ti je rob I Zotit dhe Allahun pra e konsideron Zot, të vetmin që nuk po I bën shirk, Zot të vetmin që ti ki nevojë për ta. Pra po e madhron Allahun dhe wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe të cilët Zotit të tyre ju kanë mbështet. Pra ne për të qenë të mbrojtur, duhet ta besojmë Allahun, cilësia e parë, dhe duhet të mbështetemi Allahut, cilësia e dytë, që shejtanit të humb fuqia dhe të jemi të mbrojtur çdo herë. Pra të jemi krenar, të jemi të fuqishëm ndaj krijesave tjera, edhe ndaj shejtanit, edhe ndaj krijesave pra në përgjithësi, të jemi pra çdo herë ata njerëz që do të triumfojnë. Por kjo ndodh vetëm
kur ne po e besojmë Allahun dhe ju kemi mbështetur me sinqeritet. Ky është pra sinqeriteti që ka të bëjë me ty dhe me Allahun Azza wa Jall. Pra deri në videon tjetër, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.